Shkolla nënvjeçare Kozma Basho në qytetin e Pogradecit është gati për këtë vit të ri shkollor. Pas rekonstruksionit total me një vlerë prej 71.6 milion lekësh, kjo shkollë ofron standarde bashkohore. Rekonstruksioni ka përfshirë jo vetëm ambientet e brendshme të saj, por edhe terreneve sportive duke ofruar kushte më të mira edhe për argëtimin e fëmijëve. Mezi po pres të filloj shkolla. Si ka qenë më përpara? Ka qenë shumë e prishur. Tani si të duket? Shumë e bukur. Të pëlqen që ka dhe kënd sportiv? Po. Kishe ku të luaje më përpara ti? Jo. Unë i dhëm për në klasë të tretë. Jam shumë i gëzuar që shkolla po rregullohet. Dhe më parë ishte shumë e vjetër. U bë shumë e bukur shkolla. Që kështu unë u gëzova shumë. Me zi po pritën e viti e shkolla? Po. Këndi sportiv si të duket? Shumë e bukur. Po ta kalosh shkollën e lirë këtu? Po. Kjo shkollë kishte nevojë urgjente për rekonstruksion dhe pas prezantimit të projektit nga Bashkia e Pogradecit, u mbështet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Ambientet bashkohore dhe cilësore do të nxisin prindrit e komunitetit që jeton përreth dhe jo vetëm, të regjistrojnë fëmijët e tyre për këtë vit të ri shkollor. Qëllimi i këtij investimi është jo vetëm përmirësimi i kushteve të mësimdhënies, por edhe vëmendje më e madhe ndaj kësaj shkolle periferike duke i dhënë një tjetër zhvillim.